Kryetori e dini që Ministria e Shëndetësisë ka marrë vendim që objektin e klinikës emergjente që ka qenë në ndërtim e sipër ta adaptojnë për hapësira ku do të shtrihen pacientët e prekur nga Covid-i, nëse do të kemi numër të madh të rasteve. Pashtu janë në proces të rekrutimit edhe të rreth 1500 specializantëve. Me anë të projektit të Bankës Botërore janë në proces të punësimit edhe rreth 375 profesionistë tjerë shëndetësor, përfshirë infermier, laborant, inspektorë të tjerë që do të ndihmojnë në menaxhimin e pandemisë. Kemi shpallë procedurat e tenderimit për furnizim me oksigjen të lëngshëm për të gjitha spitalet regionale, pra do të blihen këto rezervuaret ose kriotanket ku do të furnizohen me oksigjen të lëngshëm. Pashtu kemi bërë edhe planin e zgjerimit të shtreteve që do të lidhen në sistemin e oksigjenit qendror. Pra, qëllimi është që të kemi sa më shumë shtretër të lidhur në sistemin e oksigjenit qendror dhe të mos kemi nevojë për ato cilindrat ose ato bocat e vogla që i kemi pa në përdhomat e pacientëve ose ato të jenë në numër sa më të vogël. Nëse shohim në vëmendje situatën epidemiologjike në vendet në rajon, por edhe në vendet e tjera të Evropës, ne po shohim që ato po përjetojnë numër të madh të rasteve të reja të infektuara, pra një rritje sërish e numrit të rasteve të reja të infektuara, dhe se çfarë masa do të ndërmerren në Kosovë do të varen krejtësisht nga situata epidemiologjike që do të mbizotërijë në vendin tonë, dhe situata do të varet nga sjelljet tona, edhe si qytetar, po edhe si institucione. Nëse ne vazhdojmë të respektojmë masat ashtu siç kemi bërë këtë muajin e fundit, nëse institucionet mbikëqyrëse, monitoruese të zbatimit të këtyre masave e bëjnë këtë në mënyrë, themi, mjaft të suksesshme, dhe nëse qytetarët vazhdojnë ta kuptojnë si virusi ende është prezent, që pandemia nuk ka kaluar ende, atëherë ne mund të presim që të kalojmë një situatë më të qetë. Pra them edhe një herë, këtë do të varet nga si mos të harrojmë sapo ka filluar procesi mësimor, pra janë rikthyer nxënësit në për shkolla, po ashtu disa universitete kanë filluar rikthimin e studentëve në për institucionet e tyre, aktivitetet e tjera të natyrës biznesore, kulturore, sportive e tjera kanë filluar të mbanë, dhe krejt kjo shoqërohet me një rritje të numrit të madh të kontakteve, pra një ekspozim i madh ndaj burimit potencial të infeksionit, i cili mund të shkaktojë rritje të numrit të madh të rasteve. Nëse zbatohen masat, atëherë ne mund të presim të vazhdojmë me këtë tempo. Por nëse nuk kemi zbatim të masave, atëherë përderisa virusi është prezent, ekziston edhe rreziku i rritjes së numrit të infektuarve. Aktualisht gjendjen e kemi më stabile për sa i përket trajtimit klinik të pacientëve të prekur nga Covid. Gjatë javës së fundit kemi pas dikon prej 150 deri 170 pacientë të shtrirë nëpër spitalet tona të përgjithshme dhe në klinikat e QQK-s. Gjendja e tyre përgjithshme është stabile, por ende kemi pacientë në gjendje të rëndë. Kemi pas për shembull dikon nga 11 deri 14 pacientë gjatë javës së kaluar që kanë qenë të kyçur në respirator, qoftë intubuar, qoftë në metodën CPAP. Pra është një frymëmarrje tjetër asistuar, një metodë tjetër asistuar në frymëmarrje artificiale.